Si pas një raporti të Institutit të Statistikave, një grua shqiptare kalon mesatarisht 38 orë në javë në punët e shtëpisë, gatim dhe në përkujdesje ndaj fëmijëve, ndërkohë që për burrat ky tregues është ndjeshëm më i ulët me 14.5 orë në javë. Kështu raporti më i fundit i Instat referuar treguesve gjinor në Shqipëri thekson se mesatarisht gratë shqiptare kryen 343 minuta në ditë punë të papaguar, ose plot 5 orë 43 minuta, çka përkthehet në 6 herë më shumë se burrat punë të papaguar në kozgjatje. Kjo bën që gratë dhe vajzat shqiptare të renditen në vendin e 12 në botë me 86% të kohës së papaguar dedikuar punëve të shtëpisë, 13.7% të kohës së papaguar dedikuar përkujdesjes ndaj anëtarëve të tjerë të familjes dhe 0.3% të kohës dedikuar një shërbimi në komunitet. Nëse si bazë krahasimore do të marrim publikimin e vitit 2019 të organizatës ndërkombëtare të punës, shohim se gratë dhe vajzat në vende si Kepi i Gjelbërt në Afrikë, Meksikë, Kolumbi, Costa Rica, Kili, Azerbajxhan, Irak, Peru, Turqi dhe Moldavi janë ato që zënë 10 vendet e para të renditjes në këtë drejtim. Gratë dhe vajzat shqiptare renditen shumë pranë kryesimit të listës, duke zënë vendin e 12 në botë sa i përket punës së papaguar. Situata përmbyset tërësisht kur bëhet fjalë për burrat. Këta të fundit shpenzojnë mesatarisht 126 minuta ose 2.06 orë në ditë punë të papaguar, nga të cilat 86% të kohës në ditë e harxojnë për punë shtëpie dhe 10% për kujdesje ndaj të tretëve. Megjithatë, ndërkohë që janë gratë dhe vajzat ato që dedikojnë më tepër kohë shtëpisë, Instat tregon se janë meshkujt ata që dedikojnë më tepër kohë punës në tërësi, me plot 11.5 orë gjysej punë të paguar dhe punë të papaguar, përkundrejt grave me 9.45 orë gjysej.